Shaqir Tërmadiku! Nash violinë e vjetër, nash violinë e re, zëri yt ngeli violinë e bukur, zë i bukur, Shaqir Tërmadiku! Shaq, mirë se na ke ardhë, ke ardhë drejt prej Brukseli në emisionin tonë. Mirë se gjejmë, njerëz të mëdhaj ju dhonë komplimente tjerëve. Faleminderit, do të jemi bashkë më pas. Neve kemi publik gjithandej dhe vërtet është një ditë po llogarisnim mbi 100.000 shikues e kanë frekuentue Odeonin vetëm në sallë. A? Për vite, për këto vite sa është. Kështu që ne ndjehemi më se të lumtur kur jemi kështu bashkë, se japim më shumë spunto, më shumë energji, më shumë. Vetë gjithë këto vite që janë ba edhe shumë tjera do të bahen tregon për suksesin e këtij emisioni. Edhe po dua t'i falenderoj gjithmonë publikun tonë e sonte sidomos gjimnazin Doktor Shaban Hashani. E I mbajmë duartrokitjet, falenderojmë nga zemra ata që janë mbështetja jonë e mirë, suporti ynë i fuqishëm, sponsorët tanë Shaq. Marketing.